Pas humbjes jetës Binjakut në mënyrë aksidentale. Jemi shumë të hidhëruar për humbjen e shokut tonë, e vllajit tonë, e mikut tonë. Është një ditë shumë e trisht për ne. I shprehim ngushëllimet më të sinqerta familjes së tij, miqve të tij të afërt dhe çdo që ka pranë zemrës. Familja e madhe Afa Elbasani do t'i qëndrojë pranë dhe do ta mbaj gjithmonë në zemrat, kujtim në zemrat e veta. Si e kujtoni Fatuan? Ishte një djalë shumë impulsiv dhe shumë me zemër të pastër. Ai gjithçka që e bënte sepse e dashuronte futbollin, fliste shumë me zell për jetën dhe ishte një tip impulsiv. Kjo ishte karakteristika e tij, por Zoti e deshi pranë vetës dhe shpresojmë të jetë i xhenetit. Fatuan Binjaku! Fatuan Binjaku! Fatuan Binjaku! Një humbje madhe për familjen Verdë Blu, ndarja para kohë pas një aksidenti tragjik e Fatuan Binjakut. Se di, kjo për ne sot është një ditë zije për klubin, për qytetin, për gjithë tifozët e Elbasanit dhe fatikisht nga ana klubit, qytetit edhe tifozëve do të shpreha ngushëllimet familjes së Binjakut, të cilën humbën njeriu më të dashur të tyre, po ashtu siç humbën edhe njëri dhe një futbollist talentuar.